Diplomohen më shumë vajzë se djemë, por kur vjen fjala tek tregu i punës, femrat janë ende në disavantazh. Të zonat e Institutit të Statistikave tregojnë se në arsimin e lartë, 64% të diplomuarve janë vajza dhe 36% djemë. Fushat e studimit ku vajzat diplomohen më së shumti përbëjnë administrim biznesi dhe ligje. Ndërsa për punësimin, jashtë tregut të punës për grup moshën 15-64 vjeç janë 42% gra, krahasuar me 26% burra. Për të fuqizuar gratë, shoqatat që mbrojnë të drejtat e tyre janë bërë bashkë nën moton "Koha është tani". Përmes një takimi të përbashkët, ato parashtruan një sër çështjesh që lidhen me krimin e një observatori për kuptuar edhe me statistika disavantazhet e grave, për përpjekjet qeveritare për të lehtësuar gratë sipërmarrëse dhe për problemet e moshimit. Ideja jonë është që të inicojmë këtë observator për të mbledhur për gjithë Ballkanin perëndimor, të gjithë të dhënat, shifrat, realitetet reale ku ndodhet gruaja. Energji personale s'ka humbur, energji së bashku kanë humbur, sepse s'ka funksionuar shteti, s'ka funksionuar pushteti, s'ka funksionuar politika, dhe ndashtë hallakatot, ende na lodh me problemet e saj, kur duhet të orientohet vetëm në ekonomi, të fus njerëzit në punë. Vëmendja, pavarësisht nga gjithë dokumentat që bëhen, jo strategjitë, jo planin ndërkombëtar për veprimin e moshimit, një deklaratë politike e firmosur nga presidenti dhe qeveria shqiptare, përsëri vëmendja për të moshuarit është shumë e ulët. Koha është tani është moto e këtij viti për gratë dhe vajzat në të gjithë botën, me qëllim realizimin e praktikave që transformojnë jetën e tyre.